Unë që jam shtarë balkoni dhe kam një biznes të cilin e kam ndërkuar që në vitin 1999 me leje ndërtimi nga bashkia e Sarandës. Kam 21 vjetë që paguaj taksa në bashki, nuk kam asë një detyrim. Dje, në edhe një njoftim nga bashkia që objekti ishte pa leje dhe duhet të do prishet. Si mund të prishet një objekt që ka 21 vjetë pa një problem me leje ndërtimi, se ata thonë që ishte pa leje. Ne nuk e kemi pa leje, ne e kemi me leje. E futëm në legalizim për probleme teknike dhe na dhanë leje në legalizimit. Sa morën e legalizimit për një javë pastaj e revokuan. E revokuan sepse ndërhyrën ata që kanë ndërmend të bëjnë këtu ndërtimet e tyre, kanë hallet e tyre, problemet e tyre nuk e çka kanë, dhe ndërhyrën dhe na e revokuan. Unë ankohem në kontrolin e lartë të shtetit, për pse më revokuan lejen përderisa ajo u aprovua. Kontroli i lartë shtetit i kthen përgjigje, vjen në Sarandë, kontrollon dosjen dhe i thot Luizmit që nuk ka të drejtë ta revokoj, të shoh të vazhdoj procedurën e legalizimit. Unë kam certifikatën e hotelerisë, certifikuar nga Ministria e Turizmit. Kam dokumentin që thotë që kam 21 vjet që paguaj taksa në bashki. Lejen e ndërtimit që në vitin 1999. Raportin e kontrolit të shtetit që i thotë që nuk ka të drejtë, duhet të vazhdoj procedurën e legalizimit. Këtu ka ndërhyrje mafioze, të cilët kanë ndërmend në mënyrë të pa rregull duan që të prishin hotelin, që të vazhdojnë ndërtimet e tyre çka kanë ata në plan. Në qoftë se këtu është vendosur, ka vendosur shteti të bëjë ndërtim strategjik, siç thot ligji, unë nuk jam në kundërshtim për zhvillimin e vendit. Jemi ankuar në bashki, e kemi dërguar edhe atë, jemi edhe në gjyq. Neve me procesin e legalizimit që kemi bërë kur na e revokuan, jemi në gjyq. Jemi në gjyq në shkallën 2 në Tiranë. Jemi në proces gjyqësor. Ata pa pritur vendimin e gjyqit, vazhduan procedurat e tyre. Ky është problemi që kam unë, nuk di ku të drejtoj. Të tëra institucionet bërë sikur nuk dëgjojnë, sikur nuk ekziston ky problem. Vetëm policit thotë ti të është revokuar leje. Vetëm në bashki thotë s'ke leje. Lejen ja kemi çuar edhe bashkisë, edhe policisë ja kemi çuar lejen e ndërtimit. Ne jemi në rregull me ligjin, jemi në proces gjyqësor, jemi të dëgjeshëm, e kemi bërë këtë punë me gjak dhe me djesh unë dhe familja ime. Kujt i drejtojmë dhe çfarë të bëj? Më thoni juve mua. Nga t'jam baj. Ishim në Kurbet kaq vite. Djesha ime punës dhe familjes ime në Kurbet kaq vite, këtu u shtetur e gjitha. Tani pas 21 vjetës të thonë qohë ikë se bolë punove, ti thotë. Tani do punojmë neve që jemi të fortë.